Protesta e ditës së nesme në orën 12 është një protestë qytetare gjithëpërfshirëse ku janë të ftuar jo vetëm thjesht antarë simpatizantë dhe mbështetëse Partisë Demokratike, por të gjithë qytetarët lezhian, familjet lezhiane, tri dhe të rejat lezhian. Të gjithë interesat e biznesit, pasi kjo protestë nuk është vetëm thjesht qëllim politik në vetvete, por është një protestë për gjendjen e rëndë ekonomike që po kalon qytetarët e Lezhës dhe qytetarët e gjithë Shqipërisë. Ne kemi marrë kontakte me qytetarët dhe është një interes, është në interesin edhe të qytetarëve që kjo pjesëmarrje të jetë sa më masive për të treguar që fryma e opozitës ekziston dhe është në interes edhe mbështetjes qytetarëve dhe jo përkarrike politike të individëve të caktuar. Jo vetëm demokratë e Sarandës, por edhe qytetarë të thjeshtë, të cilë ju ka marrë, ju ka ardhë në majtë hundës me këtë qeverisje, me këtë ekonomi që çdo ditë më tepër poronohet, njerëzit po prekin maksimumin e papunësisë, fundin e ekonomisë, pa mundësi për të siguruar bukën e gojës, bukën e fëmijëve, ekonominë që ka të nevojshme çdo ditë qytetarët, dhe absolutisht kanë 1001 arsye që t'i bashkojnë protestës e opozitës nesër, kështu po ndodhe me qytetarët e Sarandës, është brenda pritshmërive, madje edhe më tepër nga pritshmëritë tona pjesëmarrja dhe gatishmëria për të qenë pjesë e kësaj proteste. Ne kemi bërë disa takime në zonat ndryshme të që dega jonë mbulon, me qytetarët e thjeshtë, me strukturat partisë, që kemi bërë thirrje të na bashkojnë, dhe kemi bërë një organizim me autobuza, me makina lëvizëse, të cilat ka mundësuar çdo qytetar që ka dëshirë të na bashkohet në të protest, do të mundësojmë gjithë lëvizjen për të mos patur asnjë problem. Do të jetë një protest popullore, një protest masive, është një revoltë e brendshme e njerëzve që kërkojnë ndryshimin, kërkojnë që të largojnë këtë qeveri, një qeveri që tashmë ka dhënë prova, se pasi jemi në 4 vjet e gjysmë në vitin e 5, ka dhënë prova që është e paaftë të drejtoj në këto 4 vite e gjysmë, 5 vite, thjesht ka varfëruar njerëzit, ka rritur papunësin, ka rritur çmimet, ka shpopulluar vendin nga të rritë dhe profesionistët. Të gjitha këto janë arsyet shumëta që gjithë shqiptarët nesër të jenë në Tiranë dhe kështu dhe fjerakët do të jenë me shumicë nesër në Tiranë. Nesër është fillimi, fillimi i protestave. Do të jetë 4 orë, do të jetë 5 orë, atje janë dhe njerëzit që vendosin. Problemi është që do të ketë një pjesëmarrje masive dhe është e drejta jonë, e drejta e njerëzve, thjesht e drejta atyre që pretendojnë për një jetë më të mirë.